Gazetari Marin Mema me emisionin e tij Gjurmë Shqiptare ka ndjekur gjurmët e historisë shqiptare në trojet e tyre shekullore. Dhe për këtë ju ndaq Mimi Hasan Prishtina nga Shoqata për kthimin e shqiptarëve të shpërngulur nga trojet e veta. Një duartrokitje e merituar, vërtet, falënderit. Për mua ky çmim ka një rëndësi të dyfisht. E para sepse mban emrin e një prej figurave më të mëdha të kombit shqiptar, Hasan Prishtinës. Dhe dyta, sepse është një detyrim për të ardhmen. Është një detyrim për të ecur përpara dhe për të sjellë sa më shumë të vërteta historike. Marin Mema është njëri prej të rinjëve shqiptar që nuk ka përtuar të gjurmoj historinë e shqiptarve, tha kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj. Marini nuk është nga ata burat ose zhoni atë mosh, nuk është nga ata që e ka përmbyll karierën e tij e çorë ose është në të arriturat maksimale, por është prej atyre të rinjëve shqiptar që s'kan pritu, që s'janë dalë me gjurmue shqiptaren, shqiptaren, pra atë kush jemi ne, na dhe e me gjerë. Tani janë shumë këtu që e bojnë një punë tillë e përmes nderimit për Marin Mema, ne nderojmë se cilin që punon që shqiptarja del në dritë. Kryetari i Shoqatës për kthimin e shqiptarëve të shpërngulur nga trojet e veta Jahja Luka tha se çmimi Hasan Prishtina mban në vete dhimbjen e popullit shqiptar. Çmimi Hasan Prishtina nuk është vetëm një çmim që ndahet nga Shoqata për kthimin e shqiptarëve të shpërngulur nga trojet e veta, është një çmim që në bazën e tij ka dhimbjen, vujtjen e popullit ton. Ndërsa pinjolli i Hasan Prishtinës Mehmet Prishtina tha se Marin Mema soli të dokumentuara gjurmët e Shqipërisë vjetër. Marin Mema doli prej guximit politikanëve. Për te i guximit e asaj që flitet dhe ai jo vetëm që foli, por edhe na solli të dokumentuar gjurmët shqiptare kudo në trojet e Shqipërisë vjetër. Gazetari Marin Mema kaloi të gjitha pengesat e vëna nga pushtetet në Shkup, Athinë e Beograd, duke realizuar 10 dokumentar mbi historinë shqiptare të Qamërisë, Maqedonisë dhe viseve shqiptare të mbetura nën Serbi.